Ishte viti 1999 kur shqiptarët u dëbuan masivisht nga shtëpitë e tyre, nga vendlindja e tyre Kosova. Sot 20 vjet më pas, kjo ditë po shënohet me një numër të madh të qytetarëve të cilët kanë gjetur të njëjtën mënyrë përmes trenit ta përkujtojnë atë kohë. Teksa rrefen momente që përjetojnë eksodin e vitit 1999, Shaqir Shaqiri nuk mundi t'i mbaj lotët, ndjehet krenar për lirinë që e gëzojmë. Kjo krenari, kjo është liri. Forcat serbe 20 vjet më parë dëbuan nga shtëpitë e tyre gra, pleq e fëmijë. Rudi Berisha atë kohë ishte vetëm 15 vjeç. Ne kemi marrë rrugën nga Prishtina deri në fushë Kosovë, ku kemi pas kërcënime jashtëzakonisht mëdha, friga për jetën ishte e madhe dhe kemi ardhur deri te stacioni i trenit. Ato ka qenë i tmerrë vërtet. Pjesë e eksodit të vitit 1999 ishte edhe Bajram Qerkinaj, përfaqësuesi familjarëve të pagjeturve. Në sy kumponën, të me shkelma të ishtim brenda, të i gut, të i qajt, të mendu që mon jetë vetën s'ka më këty në Kosovë. Murat Mustafa rrefen detajet të dhunës që ushtruan forcat serbe mbi shqiptarët që po dëboheshin. Fillun rrajet, burgosjet, maltretimet, shamjet, fyrjet, çdo gjë e keqe ndaj popullit tim që ndodhi në ato momente. Ashtu si në vitin 1999, edhe 20 vjet më pas, treni ndaloi në çdo stacion. Ishte tmerr se treni do të thotë ishte aq i ngarkum, aq i stërmbushur. Pjesë e këtij udhëtimi me tren në shenjë kujtimi për eksodin e vitit 1999 ishin edhe qytetarë të tjerë. Të emocionum po për krenar që kemi arrit këtu sot për me shkue të lirë edhe në Kosovën e pavarur me pa ku ka bo Serbia gjenozidin. Edhe pse vitet po kalojnë këto data që po i shenojnë, po na duket që sikur a di që ka qenë lufta. Kom marrë një ri prej prindërve të mi që kanë përjetu ngjarje tepër të vështirë. Me gjithë rrugtimin e gjatë që para 20 vjetësh ishte udhëtimi vuajtjes e Itmerit, këta qytetarë sot arritën në Bllac, aty ku u vugur themeli i muzeut të gjenocidit serb Bllaca 99.